Ditën e sot me kryetari Partisë Demokratike Durës, Ferdinand Gjaferaj, i është rikësirë bashkis duke undalur të ato që a i tjilëson afcitë të transparentësën e autoritetit vendorë. Krye Demokrat i akuzon institucionin e qeverisjes vendore për mungesë transparence për sa i përket procesit të rindërtimit. Ai ndalet të vizitat kryeministrit të vendit Edi Rama në qytetin Bregdetar, ku bëri disa inspektime dhe ndërkohë informimin që i bëri kryo bashkiaka këtij procesi. Në një postim në rrjetin social Facebook, Krye Demokrat i Durrësit shkruan se kryo bashkiaka e Durrësit ndihet keq nga denoncimet e banorve dhe zyra e partiz demokratike durës, lidur me fillimin paleje të punimeve për objektet arsimore të prekura nga tërmeti. Gjatë vizitës të kërë ministrit në durës, për të inspektuar ndërtimin e banesave, kërë bashkjatja me shumë këmgullje, donde të theksonde dhe të siguronde kreun e qeveris, që procesi është shumë transparent dhe i regull, me leje ndërtimi, jo si objektet arsimore, kontrata me mbikqyrsit e të tjerë. Pavarësisht përpjekjeve për të treguar se gjithë është transparente dhe konform ligjit, fakte tregojnë të kundër Në faqen e agjensisë e prokurimit publik, tek njoftimi kontratës është palur, gjende tenderi me numër në ferenëse për katës dhe me objekt në bikqyri e për, rekonstruksion ose riparimin e mjedisem në bashkë pronsi ose të përbashta në ndërtesa palat në kuadrë të procesit të rindërtimit. Nëse shijet në brendësit të dokumentacionit, tek njoftimi prokurimit, si dhe tek procedura e përshpejtuar, shërbimet bikqyrie, në në pikën 2, pik përcaktohet se kjo është një procedurë për mëndarë në lote. Dërsa në buletinit e posaqëm, të datës 21 të 2020, janë publikuar edhe njoftimet e fituasit, rezulton se kjo tender është mëndarë në, në 9 lote, duke njoftuar për nga një lot, një subjekt të përcaktuar. Përfundon, denoncimin e ti, kreu i Selis Blu të qytetit bregdetar Gjaferaj.